nderuar koleg, do të bëjmë ditë me dije sot për gjithë ju një vendim që ka marrë bashkë me kolegen tim e nderuar zonjën Mimoza Afizi. Që sot zonja Afizi dhe unë nuk do jemi më deputet të Rilindes. Sot jemi si dy njerëz çliruar që kanë vendosur të ndahen përfundimisht nga e drejta e një qeverie për të qenë e padrejtë, nga tendenca e partive për të qenë private dhe nga vesi i politikës shqiptare për të qenë vazhdimisht e dëmshme. Në qoftë se donit ju them një arsye, pavarësisht se më poshtë do ju them edhe më shumë se kaq, po ja u them. Ne kemi vendosur të largohemi nga i grup politik i cili nuk pranon këtë zgjedhje. Se ne nuk bashkëtojmë dot në një parti e cila nuk do zgjedhje. Për të kujtuar këtu që në fillim të viti, Rilindja vendosi që në Parti Socialiste të Shqipërisë mos kishte më zgjedhje. Edhe ky ishte një akt pushtimi i një partie të lirë me cilën ne as mund të ishim, edhe as mund të jemi dakord, për sa kohë që besojmë se në themelet e demokracisë është liria edhe zgjedhja e lirë. Besoj se është dita sot për të kujtuar që Rilindja vendosi çuditërisht të zgjedh me referendum atë që do të drejtonte, sikur të ishte një çështje edhe një njeri. Edhe kush e bëri këtë? Një grup i cili sot i thot shqiptarëve mbasi zgjodhi me referendum kryetarin e vet se nuk kanë drejt bën referendum për të rrëzuar apo për të miratuar në fund fundit një ligj që parashikon importin e mbetjeve në Shqipëri. Megjithatë, unë dhe zonja Afizi nuk jemi as të parët as të fundit. Cilve ju ra rasti të hynë në një parti demokratike edhe të dalin me vullnet lirë nga një ndërmarrje private, e cila ka vendosur që përveç pasurisë sortakëve të vet, mos respektojmë asnjë normë tjetër. Partia Socialiste, për fatin e keq, nuk ishte as e para, edhe as e fundit aset publik Shqipëri që u vendos privatizoi mbas 20 vjetësh. Sigurisht ky privatizim ishte një arsye për të ikur me vrap. Ne besojmë se partitë duhet të jenë publike dhe vendimet e tyre duhet merren në mënyrë kolegjale. Megjithatë, nuk është vetëm kaq. Edhe sigurisht mund të ishte vetëm kaq pak. Ne besojmë se Rilindja nuk ka mbrojtur asnjë ditë interesin publik. Përkundrazi, ka thelluar traditë e qeverisë vjetër për të mbështetur të pasturit kundër të varfrit, për të mbështetur të dobët, të fortët kundër të dobëve, për të mbështetur palishmit kundër të lishmëve. Duke nxirë kështu pa barazinë dhe polarizimin social, që sot është plaga më e thellë që ka Shqipëria, e cila shkakton për ditë depresion, korrupsion, emigracion kronik, për shkak qeveriseve tona të dobta dhe shumë klientelistë. A ka rast në t'i pikë, se sa ajo që ndodhi para të disa ditësh, kur një fëmijë që punonte në sharë, për bukë në gojës, duke mbledhur mbetjet, natën, për cilin Rilindja nuk ka qenë në qoftë, edhe një fjalë, apo një ngushëllim, ndërkohë që ai humbi jetën, në i territor publik, që administrohet nga i kompani private me lejen e shtetit. Shumë njerëz më për fat keq, i nga Shqipëria, që fëmijët e tyre mos kenë fatin e ardhitit. E ne po bëjmë shumë më pak se ata. Ne nuk po i nga Shqipëria, po i nga partia. Nga një parti, e cila për fat keq, nuk mbrojt i ardhitin, po mbrojt vrasin e ti, nuk mbrojt i ardhitin, e nuk ka gudim askush nga ju këtu të dalë dhe thot një fjalë, për një që humbi jetën, në fund, me një aksident në fund. Por çfarë bënin të kundërt? Mbroni nevojën që ajo industri e zezë që e çojnë vdekje ketë më shumë fitim. Ne nuk mund pranonim pra. Mos ishim me arditin, po të ishim me pronarët. Kjo është gjitha që bërë Rilindja dhe nësë mund vazhdonim rrugën me ju. Po nuk është prapë vetëm kaq, nuk mund tjetë vetëm kaq. Ne besojmë për fatë keqë se Rilindja ka ushqyer banalitetin edhe vulgaritetin.
e këtij parlamenti. Duke sjell këtu me konsciencë edhe administratë publike gjithandej. Njerëz për precedent penal, kanë vrarë, kanë përdhunuar, kanë trafikuar, kanë spekuluar. Duke kthyer kështu për fat keq banditizmin dhe dhunën në një normë shoqërore, e cila ka krijuar imazhin e një vendi jo normal. Dhe duket si një xhungël ku gjithmonë fiton i forti dhe ai që s'ka ligjin. Rilin e ktheu Shqipërinë në një ferr për të varfër, në një burg për të mirë, e sigurisht në një parajs për ata që shkelin ligjin e për ata që spekulojnë. Ndoshta edhe më keq se kaq, parlamentin e Shqipërisë e ktheu në një stre varfënore, në një konvikt luksi, në një konvikt luksi për të gjithë ata që i kërkon drejtësia ndërkombëtare, edhe për shumë prej atyre që më kot po përpiqet i kap drejtësia shqiptare. Ne nuk mund të jemi bashkë me këta njerëz në një parti. A nuk ka asnjë arsye për të qenë në një parti me bandit, me përdhunues, me trafikant, me ignorant. Për sa kohë pra që kjo parti u kthye në një konvikt që mbron kriminalët me ndihmën e shtetit. Ne largohemi sot si njerëz lirë. Ju besojmë se rilindja i trathoj me ndërgjegje të varfrit, edhe shtres të mesve të të vëndi, duke u marë vazhdimish masa që cënojnë jetë në tyret për ditëshme, cilat asë një ditë nuk ishin reforma, po për kundrazi, ishin një eksperiment njërzor, që duhet të ushqende në shtrimin, para të dërimin dhe shtetit, dhe duhet teston dhe poshtrimin e shqiptarve, në emër delirit pushtetit. Rilindja beson, edhe beson sinqerisht fakt, që një vend normal duhet të ketë shumë të varfër, edhe pak të pasur, që ai të jetë normal. Ne besojmë që tjetër. Ne besojmë që një vend të jetë normal, i jetueshëm, funksional, ai duhet të ketë sa më pak të varfër, në mënyrë që të ketë sa më shumë të pasur. Dhe sigurisht kjo që çështë për cilën nuk do bijem dakord. Është një arsye më shumë për tikur. Rilindja pra ka zgjedhur mbrojt pakicën në vend shumicës. Ne jemi të bindur gjithashtu se rilindja e cënoi me qëllim arsimin publik, duke lënë rrugëve Shqipërisë mira student edhe fëmijë në emër të cilët prindërit e tyre kishin paguar taksa me shpresë se i ditë ata nuk kishin një armë më të mirë se ata vetë. Por nëse një regjim vendos të tradhojë qytetarët e vet në këtë mënyrë, ai nuk e bën as të ushqimin, as të kurimin, as të taksimin, as të pensionimin, e dini ku e bën, pikrisht të arsimin, se si duke të rathuar shkollat, këtë rathuar të nesërme. Dhe linje vendosë të rathoj, të rathoj arsimin, dhe të ardhmen, duke degraduar totalisht. Edhe unë besoj se një vënd, apo ky vënd, në historinë e vetë, ka prodhuar për fatë keqë, më shumë një arantë se sotë. E nuk mjafton të shkoj lartë në përshkolla, asë në përuniversitete. Mjafton të tregoj këtë grup parlamentar. Kë futi rilindja këtu? Me kaj shumë një rancë. Unë nuk mund bashkëtore. Ne jemi të bindur po ashtu, se për fatë keqë, rilindja e ktheu kanabizimin në politikë shtetërore, duke shkatruar ëndër në një vendi normal, që e bazon të armën e vetë mbi punën, dhe meritën dhe jo mbi ekonominë e zezë, e cila po shton sllavrimin e të papunëve, si në sharë, po korrupton vazhdimisht institucionet, dhe po ndez vatra drakmarrje dhe konflikte që do duan shumë vjet për të mbyllur. Ne kemi qenë vazhdimisht kundër kanabizimit të vendit, edhe kundër kanabizimit të partisë, por ai e fitoi drejtën e qytetarisë të vendit, me shumicën e votave të rilindjes, dhe fatkeqësisht, pa asnjë vot kundër nga asnjë prej jush. Kanabisi sot, është e vetmja politikë ekonomike për fatë keqë, në cilën rilindja ka pasur sukses të merituar dhe dukshëm. Edhe kaj se ju thash, do mjaftonin pa dyshim për tiku me vrapë, edhe në qofë se unë se kam bërë për para, kam i pendes, pa dyshim. Në qofë se ka pas një shka që më kam bajtur, akoma aty, ka që nevoja për të kuptuar deri fund, se ku mund shkoj dëmi që e bëhet një vend me ndërgjegje, me vullnet,
dhe me koshiencë. E sigurisht për kuptuar nëse ka apo jo, një fije shpresë për të ndryshuar. Ose të sigurisht nuk e kam më këtë shpresë, ose kam më këtë shpresë. E duhet të them gjithë shqiptarve, se rilindja është një fatkeqësi kombëtare që duhet ndëshkuar me votë. Për këtë arsye, bashkë me zonjën Afizin, kemi vendosur të bashkohemi mira shqiptarëve të tjerë si puna jonë, që besojnë se vendi ka nevojë për një projekt të ri politik, i cili garanton më shumë barazi, më shumë drejtësi dhe më shumë mbrojtje interesit publik në Shqipëri. Ne besojmë me bindje sot se Shqipëria është më e gatshme se kur të bashkohet një iniciative politike e cila i jep mundësi njerëzve të zakonshëm të Shqipërisë. Dhe kjo është ajo që do bëjmë pikërisht. Një projekt për njerëzit e zakonshëm, të cilët nuk ndahen mes tyre për shkak të pasurisë, po ndahen mes tyre dhe bashkohen prapë për shkak të drejtësisë bindjeve, që ju sigurisht si keni. Faleminderit. Faleminderit zoti Blushi. Po. Jeni tre veta për procedurë, zoti Bushati, zoti Ilir Beqja, zoti... Ja. Atere, dakor. Zoti Bushati, t'ja jap zotit Balla në emër grupit parlamentar dhe pastaj duhet t'ja jap juve për procedurë. Ka grupi parlamentar... Po s'ka më, ka një minimum regulore kur kërkon grupi... Zoti Balla, vazhdoni. Faleminderit, zotë kryetar. Do isha dashur të isha më i gjatë në këtë fjalë. Por, është për procedurë, sigurisht. Dy deputet të grupit parlamentar të Partisë Socialiste me dëshirën e tyre vendosin largohen nga grupi im parlamentar dhe unë emër të grupit ton parlamentar i uroj udhë mbarë. Shkofshi ku doni, madje po doni hajde unë edhe këtu, me që Saliu dhe Jozefina nuk janë sot, mund zini vendet e tyre. Një gjë, në emër të grupit parlamentar po e them me shumë zemër. Unë nuk jam budist, jam mysliman, por sot po ju kujtoj vetëm një shprehje Budës. Mos u shqetëso kurrë nga sulmet që të vinë nga i ligu, sepse janë si rëra e hedhur në erë. I shkojnë po të ligut. Keni vendosur t'ikni rrugën mbarë, po ti që fole këtu nuk u sollë kurrë si socialist. Asnjëherë. Edhe karrige që ke aty e mban qyl. Sepse ke mandat me socialistëve. E ke për detyrë që mandat me socialistëve ta respektosh deri në fund. Nuk e ke mandatin tënd. Mandatin tënd provoi dhe merr në 2017. Mandatin e socialistëve o ktheu as socialistëve o mos e mbaj pa ndershmërisht. Ti ke braktisur socialistët në gjitha betejat. Nuk ke bër asnjë betejë me socialistët. Kur socialistët luftonin në 2009 për të ruajtur mandatet e socialistëve, ti nuk e kishe mendjen tek mandatet e socialistëve, sikur se po bën dhe sot. Po e kishe mendjen se si të merri e Partinë Socialiste. Kur socialistët vriteshin bulevard, ti flisje një lloj si Saliu. Një lloj. Mua vjen shumë keq që një jetë e një fëmijë është ndërprerë në mes. Jeta arditit. Por ti nuk gjeta asnjë minutë kohë që të fisje për 4 socialistët e vrarë në bulevard. Ti që pretendon që përfaqëson socialistët dhe ne, që kemi rilindja. Rilindja është Partia Socialiste e Shqipërisë. Ka marrë për sipër të rilind Shqipërinë dhe për rilind atë. Po ti ka zënë syt urrejtja për Partinë Socialiste dhe për Edi Ramën dhe nuk shef dot. Po të kishim bërë ty ministër, rilindja do ishte shumë e mirë, socialistët do ishin burra dhe vajzat mirë. Su bëret i ministër, socialistët dhe rilindja nuk bëjnë.
Ti ke 2 vjet që të prisje të hishtim ne. Ne nuk të heqë. Sot i ke vetë. Let heci beni vetë. Dhe të provoj se sa të duan dhe të respektojnë shqiptarët. Sa për çështjet performancës së qeverisë. Bëri gabim madh që edhe kur fole për kanabisin fole si Saliu. Ne nuk e kemi kanabizuar Shqipërinë. Përkundrazi. Ministri i Brendshëm ka bërë një punë të shkëlqyer me ato përpjekje që ka pasur mundësi me policinë e shtetit për ta dekarbonizuar, kanabizuar Shqipërinë. Sa ja kemi arritur, ky është vetëm fillimi i procesit. Por ti vetë ke pasur mundësi të verifikosh se punë shkëlqyer ka bërë policia e shtetit. Sa keq që sot, edhe ato që ke thënë vetë me gojën tënde në këtë sallë, i mohove për 5 minuta. Kjo nuk tregon që je serios. Kjo nuk tregon që ke një projekt serios. Megjithatë, udhë mbarë paç, në emër të grupit ton parlamentar, kërkojmë që socialistëve t'i kthesh mandatin që ja ke marrë padrejtisht. Faleminderit. Dilemi janë fakt të aprish solemnitet në kësaj dite, pra e se mund të quhet solemne. Duke u marrë me një rilindas. Ka ja 2 vjetë që më pësë. Bëri tender që vazhdojnë për ditë. E se kështë quhet i tender. Çdo tender ka një kërkesë, apo. Kush shan më shumë Blushin? Ja sigurisht Taulant i ke fituar këtë tender vazhdimisht. Dhe unë të nxis ta vazhdosh dhe ta fitosh. Në fund të ti sigurisht do jesh i pasur. Po do jesh më shumë i shpifur. Po vazhdo merr pjesë në tender ti dhe gjithë shokët e tu. Do të them diçka. Pa dyshim, ika nga një parti mas 20 vjetë. Nuk është gjë që ndodh për ditë. Do nuk hyke njerëzve që ka shumë keqardhje për ato që ikën. Ka më shumë keqardhje për ato që vjen. Dhe nisën nga keqardhje për ato që vjen. Vendos afikin. Po padyshim. Duke pasur dilemën, çfarë bëhet me mandatin tim? Në kushte normale do kisha thënë. Absolutisht. Për çfarë duam këtë mandat? Padyshim do kisha thënë. Nëse do besoja vërtet se mandat mund vlende për një gjë, pra mund dini ta përdornit. Po pyetja që kam për ju sot, edhe për gjithë shqiptarët, kujt ja japim këtë mandat? Elvis Roshit? Armandos? Arben Nokës? Kujt ja japim banditëve që të vinë këtu dhe të gjejnë një strehë ushtore që mos i kapi ligji? Kujt ja dorëzojmë mandatin? Lindis? Cili tonë i kanabist, me i kanabist që i shpëton policis, me ndimën tuaj, me këpra, ta shkëmbej mandatin tim. Për kundrazi, si njëri cili nuk po shkon, që është bërë zakon të parlament, për 25 vjetësh, keni parë në njëri që shkon nga pushtetin opozit? Për kundrazi. Po qeverisi me dy parti, që ishin me Saliun, edhe janë sot me ju, e do jenë prapë me Saliu mas 2 vjetës apo mas 10 vjetës, nuk ka rëndësi. Ne po shkojmë për nderin tonë, nga pushteti në opozitë, po jo në opozitë me këta, se këta janë pushtet me ju, po dëja dhe rëllinë janë pushtet, të dyja bashkë. Ne po shkojmë në opozitë me mashtrimin elektoral, i cili voton për të hequr mbetjet dhe importon mbetjet. Ne po shkojmë në opozitë me mashtrimin, që thotë që e hoqim Lazaratin, po e mbollëm çdo cep Shqipërisë, si politikë ekonomike shtetërore e përcaktuar, ne po shkojmë në opozitë me të gjithë ata që e rritëm verfrin dhe e rritëm mjerimin në 3 vjetë duke marrë 1 miliard e gjysmë me euro borx për arsye që sot nuk dihen dhe përfurnizuar feudal të rilindjes nga Elbasani në Durrës, në Dibër dhe në gjithë Shqipërinë për ta mbushur Shqipërinë me pllaka majolike.
Për këto i kene erëgjuar 1 miliard e gjusë në euro. E si mund të pranoja unë këgjë? Jam në opozit me këtë pra. Jam në opozit me çdo mashtrim. Me kanabizimin e vendit. Me degradimin e arsimit. Gjitha gjëra që i përfaqësoni ju pik për pik. Përmendeti mua 21 janarin këtu. Kam folë shumë për 21 janarin. Kam folë shumë, po ja them dy fjalë. Juve që nuk keni guxim mbroni arditin. Nuk keni guxim mbroni arditin se arditi ajo që ndodhi në Shar është 21 janari mbetjeve. I mbetjeve të ricikluarshme politike. Çfarë ndodhi 21 janar? Ju që keni gura më thoni mua. I vrau Saliu, po i quat ju mprit. I quat ju mprit. Dhe keni 3 vjet që keni ardhur në pushtet. Ju që çani për 21 janarin dhe nuk patët guxim. Do bëni një gjyq për ata. Nuk patët guxim, vini drejtësi për ata. Ku shiqojnë prit ata Taulant? E kam thënë të nesër në 21 janarit. Unë nuk mund marrë pjesë kur. Në një miting, që e thes vetë, por vetë rinë shpi, vetë shihem zyrë, vetë shihem poshtë lanës, kurse njerëz që unë thrasë, i qojnë prit që t'i vrasin. Duke e diru që do t'i vrasin. Kush e ka bërë këtë? Kujt i rëndon kjo? Mua jo. Mua jo, kam qenë kundër kush jush atëherë. Për çfarë kam qenë kundër jush? Ju thash që mos bojkotojmë parlamentin se nuk vlen. E di çfarë ndodhi? Këta që ishin pushtet, hoqën para, hoqën rrogat tuaja, edhe ti me sigurisht, 6 muaj. E di çfarë keni bërë? Ju që ishit më fanatikët për të bojkotuar. Edhe unë që thosha shkojmë parlament se aty bëhet politika. Keni shkuar, keni marrë rrogat pafytyrësisht. Ku njeriu bën një akt moral. Nuk shkon marrë pagesën për atë që ka bërë. Keni shkuar gjithë në gjyq. Duke marrë nga 6 milion, e nga 10 milion lek, rrogat pra mbetura. Për çfarë? Për një bojkot që e kishit bërë me ndërgjegje. Kam shumë vjet që ofem këto. Dhe për fatin tim të keq. Edhe për fatin tuaj të keq. Po për fatin e mirë të Shqipërisë. Shumica e gjërave që kam thënë, po dalin. Nuk ka kalbzim më të madh moral se ai që përfaqëson rilindja. Dhe ligji i mbetjeve ishte i fundit. Ishte i fundit me cilën gjithë u bindën. Se çfarë ndërmarrje private jeni kthyer? Unë nuk kam arsye të jem një aksioner në ndërmarrje private, aq më pak një punëtor. Unë nuk mund të jem i punëtor si ju. Vjen keq për shumë prej jush. E bëni se doni një punë. Se mendoni që parlamenti është burokraci, që mund ta hapësh në orën 8 dhe mbyllësh në orën 3. Keni fëmijë në punë. Po ndera keni ju? Çfarë nderi keni ju? Ku mund pranoni që në Partinë Socialiste nuk ka zgjedhje? Keni votuar të gjithë pa përshtim. Më thoni një që ka votuar kundër. Çfarë nderi keni ju që votuat për 2 vjet përpara, për të që mbetet nga Shqipëria? Gjithë pro. Si ka mundësi? E pyetja që kanë shqiptarët është, nuk është pse e bëj unë këtë gjë. Nuk është kjo. Pyetja që kanë shqiptarët është pse vetëm unë? Edhe moza, pse vetëm ne? E dini pse? Se jemi njerëz të lirë. Nuk vim punë në parlament. Vim për të folur. Nuk vim për të marrë një rrogë. Vim për të bindur njerëzit. E sigurisht vim për të qenë opozit me të gjithë ju, me të gjithë ju, edhe me të gjithë këta. Deri ditën e fundit që do jemi këtu. Edhe kjo është arsyeja që do hyjmë një projekt politik. Një projekt politik i cili padyshim nuk do jetë kaq i pasur sa ju. Nuk do harxojmë më shumë lek se çfarë xhoni ju për të bërë fotografi në Instagram. Po sigurisht. Do jetë projekt njerëz të zakonshëm. Nuk do mbroj, çka ka këtë parlament që nuk shkon? Ta dinë shqiptarët. Ka tre parti të pasurve. Tre parti të pasurve. PD, PS, LSI, Rilindja. Rilindja në gjithë bashkë. Çfarë bëjnë ta këtu? Mbrojnë çdo ditë interesat e të pasurve. Prandaj u votua ligji mbetjeve. Prandaj iku arditi. Nga kjo jetë. Se ishte i varfër. Dhe nuk ka guxim njerëz ta mbrojë. Dhe thonë që e vran jashtë kampit, jashtë territorit publik. Po për çfarë do e vrisë një fëmijë 17 vjeç? Kishte akmare me dikë i shkret. Babain polic. Si ka mundësi? Askush nga ju nuk e mbroj. E nuk po kërkon njerëz ta mbrojë, se nuk e çi mbron njeriu që iku për fat keq. Të thonë një fjalë të mirë. A unë nuk mund të jem me ju. Zoti Blushi do ndërpritet. Ju përçmoj. Zoti Blushi. Për fatin tim të keq, ju përçmoj. Jam i bindur që do binden gjithë shqiptarët se jeni një kastë përçmueshme. Edhe e padurueshme. Që vetëse po i shkaktoni dëme të vendi. Që kush do të marrë mandatin tim, të vijë dhe të më bindi. Që mund të marrë secili prej jush. Di që fole këtu. Një vot më shumë se unë. Jam gati të dal me secilin prej jush. Ku doni? Ku të doni? Edhe aty ku shkon ti bën mbushme të llaja me oligil qytetin tënd. Ku të doni? Dikush që merr një vot më shumë se unë, jashtë siglës së partisë.
do t'ja fal mandatin, edhe parushim do vit punoj gratis për ju. Atëre, duar koleg deputet, duhet të ndërpresim për 5 minuta seance në përgatitje për ardhjen një minutë se është me orar, pastaj do vazhdoj seanca. Po, zonja Boldrini është duke ardhur. Mirë, zonja Leskaj. Nuk mund të presi në oborsa të mbarojmë në replika. Falënderit, zonja Leskaj. Edhe në parlamentet tjera qëllojnë që duhet presin dhe miqtë. Të lutem sa më shkurt që... Falënderit. Nuk do flas gjatë, e thash fjalën time. Ajo që të sugjeroj miqësisht tani, është që të paktën ndryshoj gjuhën. Mos fol si luli, fol ndryshe. Se nisesh të bësh një projekt të ri politik dhe të flasish si luli nuk është projekt i ri politik, është projekti më i shëmtuar dhe më pa shpresë. Sa për marrëdhënien me votuesit dhe për fuqinë tënde frymëzuese, them diçka që është shumë e thjeshtë. Mua më vjen mirë që largohen deputetët turista. Deputetët që marrin mandatin dhe nuk shkojnë më asnjë ditë tek ata njerëz që i kanë votuar. Nuk shkojnë asnjë ditë, nuk kanë asnjë marrëdhënie me njerëzit që i kanë sjellë në parlament. Dhe këto projekte politike të atyre që zgjedhjet i quajnë krim, shkojnë bëjnë krimin e radhës, gënjeshtrën e radhës dhe nuk duken më asnjë ditë në zonën e tyre elektorale, shqyrë zotit po merr fund. Faleminderit.